Situata me COVID është qetësuar, por ky virus ka lënë pasoja të ndryshme te pacientët që kanë qenë të infektuar. Në klinikën për gastroenterohepatologji, në periudhën e kaluar janë regjistruar një numër i madh i pacientëve me komplikime post-COVID, tregon drejtoresha Kalina Grifçeva-Stardillova. Imëshë post-COVID pacienti so post-COVID pankreatit, imëshë post-COVID pacienti so përëmetullënja në rabotat në crninu drop, shto se manifestireshe so zholtilo i so pokaqeni enzimi në crninu drop, imëshë pacienti so krvarenja od debelo crevo, a da nema nekoja posebna pričina zato što virus obdeluvaše i na krvnite sadovi, tako da imaše dosta post-covid pacijenti, ama to a se nadelom da kak je ostane za jedna istorija. Numri personave të diagnostikuar me kancer është rritur shumë dhe kjo mund të jetë pikrisht pasoje virusit korona, vlerëson Stardillova. Ajo theksoi se edhe gjatë krizës me pandemin, edhe pse klinika ka qenë qendër COVID, vazhdimisht kanë trajtuar pacient me probleme të mëlqisë dhe organeve tjera. Ti ona shto e realna sostojba është preska në ispit diskutirafme, nekako zabrzano pojavuvanje na karcinomi kaj pacijenti koji potencijalno bi možele da go dobijat karcinomot, nekako tuka ima nekaj moment da li COVID-ot беше предизвикувач на таков момент да одскокне, тоа сепак времето ќе покаже и научни истражувања ние не можеме. Меѓутоа, апсолутно, ние овде не затворивме врат. Цело време ова беше ист како што е у работно време полно со пациент. Пр ндрюше на 5 витите фундит на клиник јан диагностикуар 355 персона ме канцер на мълчи. Qytetarët duhet të bëjnë kontrole të rregullta sistematike me pasqyrë të plot laboratorike për të parë nëse ka mundësi potenciale për të prekur nga ndonjë sëmundje e mëlqisë. Nëse keni ndryshime ose yndyrë në mëlqi, drejtoresha Stardillova porosi që të bëhet monitorimi vazhdueshëm për 6 muaj ose 1 vit.